Unë jam pa punë se ndihmoj prindit që i kanë sëmuar, mamin e kanë paralizuar me i dorë, vetëm me pensionin e prekjve të jetojnë. Ju keni nevojë për punë, keni nevojë për gjë. Po, kam nevojë për punë, do të thonë se unë tani me 280 mijë lekë a jetoj unë, do të thonë. Do të thonë po prindërit që duan ilaçe, dhe shoq flisja edhe për kalamajt e vllaç që janë të dy jetim, ka pas një ndihmë ekonomike, ja kanë hequr prej 48 mijë lekë. Tani që kanë ndruar vllaj jetë, ata ja kanë hequr. Nuk ke pikë të mjaftueshme, i thonë. Çfarë pikë të mjaftueshme, do të thonë dy jetim aty, do të thonë jetojnë, do të thonë pa asi për krahje punë. Po pikët hiqe nëse ke një shtëpi të mirë, nëse ke një të ardhur tjetër, nëse ke, vetëm janë po në rastin. Jo, ata e kanë hequr, kanë thënë punojësit e punës së të komunës, kanë thënë që nuk meriton pikë. Sigurisht do të ishte ndryshe, por për fat keq në këto 8 vite na u premtuan 300 mijë vende pune që edhe ti të kishe një vend pune. Po për fat keq nuk u hapën 300 mijë vende pune, po mbyllën 300 mijë vende pune. Prandaj me besim tek njëri tjetri, me mbështetje ndaj njëri tjetrit, të kemi mundësi për të bërë këtë vit ndryshimin. Ndryshimin që pret ti, edhe ndryshimin që pret shumica e shqiptarëve. Pa asnjë diskutim, vaksina më e mirë për Shqipërinë, meqense kryeministri dje fliste për vaksinën, nuk është ajo që na shpëton nga Covidi, vaksina më e mirë është largimi i Edi Ramës. Dështimeve të tij dhe gjithë pasojaja që ka sjellë ke qeverisja në këto 8 vite. Papunësi, rritje të kostos jetesës, shtim të varfërisë, braktisje të njerëzve, për fat keq ky ishte viti ku qeveria duhet tregonte mbështetje ndaj qytetarëve, tërmeti nga njëra anë, pandemia nga ana tjetër, pra ishte viti fiks që një qeveri e përgjegjshme t'i gjendeshe njerëzve në krah. Edhe këtë vit provoj atë që ka provu në 8 vite, që punon vetëm për vete, nuk punon për njerëzit. Prandaj ndryshimi fillon nga një qeveri që mbështet njerëzit dhe nuk punon për vete. Me besim e përsëris të njëri tjetri, me mbështetje, keni besim që ky është viti që ne do të bëjmë të mundur ndryshimin. E kemi ne në dorë, nuk e ka më Edi Rama, nuk e kanë më dështimet e Edi Ramës. Unë ju uroj më të mirat. Shpresoj që vitin tjetër kur të vim t'ju gjem më mirë, ne do na keni në krah, sa herë të keni nevojë dhe uroj edhe një herë që vitin tjetër kur të vit t'ju gjem kushte më të mira. Faleminderit. A mund të hedhë një sy kushte si ata? Po. Patjetër, do të kohë që tu ja ka bërë. Tu jetoj të tre. Vetëm në sobën e zjarrit. Ju s'keni as, televizor, as frigorifer, as një internet, që ja vuni një komshi këtu tash për fëmijët, ja vuni falas atë internetin që bëjnë në shkollën fëmijët. Bëjnë fëmijë detyrat, më fjalë se nuk isha mundësi me ble vet, me vendos vet edhe. Ja vendosën. Çfarë më bën? Mirë, i shihni vet çka kushtesh jam të jetu me të fëmijët tim. Edhe burri kur më ndroj jetë, këtu më ndroj jetë. Tashi që ndroj burri jetë, ato thanë, na kanë këthy tha përgjigjen kompjutor, tha që nuk ka pikë të mjeftueshme, nuk e meriton. Tash po çfarë pikë shdoni ju, thash unë kur unë jam pa shtëpi, thash në një kacolle plasmasi, sa ashtu gjuhat, thash ajo, se kacolle është ajo, thash. Çfarë pikë është? Edhe dy fëmijë tim, thash kush do të punoj, ku do të hajmë? Kjo është kur humbin realitetin dhe se kuptojnë çfarë jetoni ju edhe në ç'kushte jetoni ju. Para 8 vitesh na premtoi se do na rriste ndihmën ekonomike dhe ka nxjerr me mira familje i ka heq nga ndihma ekonomike, familje që janë kushte të njëjta si tujat. Po. Që kështu me shpresë dhe besim edhe mbështetje të njëri tjetri, bëjmë të mundur që ky të jetë viti i ndryshimit madh. Ndryshimit jo vetëm të qeverisë, por ndryshimit kushteve të jetesës të mira familjeve që janë në kushtet njëjta jetese me ju. Prandaj them vaksina më e mirë është të shpëtojmë vendin nga ai që ka sjell këtë dështim, që na ka shtu pafundsinë, na ka rrit varfërinë. Si keni kaluar? Si ju gjeti ky vit? Mirë. Po pa shtëpi jese. Po çaj u kanë thënë për shtëpinë? Po, kur e në fillim, kanë je i parim listët. Të barume, më që s'ke që shakë, janë të barume. Në mje mata erë, në mje që s'o fare. S'o shëmë fare, po ishë njërë dhe frëmë njërë ju t'i ka majtë. Po ju kanë ardhur, me ju mbështet, bashkia,
njësia, këto muaj që keni qenë këtu? Jo, s'ka me një kujt. Se nuk jetojnë me realitetin që jetoni ju edhe shumica e njerëzve që janë si ju. Pa punësi, varfri, uljet ndihmës ekonomike, këto kemi pa këto 8 vite. Nga që kanë humë realitetin ku jetojnë shqiptarët. Dhe rrinë gjithë ditën edhe bëjmë propagandë. Dje dilte në televizor bënte propagandë për vaksinën, nuk e dinë gjove apo jo. Ndërkohë që shqiptarët kanë i tuf me halle që duhet mi dhe në zgjidhje. Që në 8 vite, për fatë keq nuk ju la zgjidhje, për vetë se ushtun hallet. Më keq. U bë keq e më keq. Më keq. Prandaj, vaksina më e mirë për Shqiprin është largimi i Edi Ramës. Që të kalojmë nga dështimin sukses, nga dëshpërimin shpresë. Edhe ndryshimin e kemi gjithë në dorë. Po të bëjmë i gjithë bashkë, për të pas një qeveri që nuk menon për vete, po menon për ju, për njerëzit që janë nevojë dhe njerëzit që kanë halle. Shqipëria ka nevojë për vaksinën që shëron dështimet e Edi Ramës. Ka nevojë. Pa punësin, rritjen e varfërisë, uljen e ndihmës ekonomike, për këto ka nevojë shumica e shqiptarëve.